Përshëndetje të dashur nxënës të klasës së 6. Sot në lëndën e teatrit, tema është zhvillimi i gjinive të tjera të interpretimit. Teatri, opera dhe baleti. Gjini të tjera të interpretimit skenik, përveç teatrit që kemi mësuar, janë edhe opera dhe baleti. Të treja këto gjini kanë një sër ngjashmërisht. Elementi më i rëndësishëm që i bashkon është mesazhi që përcjellin, i cili është zgjedhur të jepet publikut nga skena, gjithsesi mënyrat dhe mjetet e përdorura për të përcjell këtë mesazh ndryshojnë. Teatri ka fjalën, opera ka muzikën, ndërsa baleti ka lëvizjet trupore. Vijojmë me zhvillimin e teatrit të operas dhe baletit përgjatë historisë. Lidhja midis teatrit, operas dhe baletit do kuptohet më mirë nëse do hedhim një vështrim historik mbi veprat më të realizuara skenike. Shakespeare shkroi tragjedinë Otello, e cila u luajt në teatrot të asaj kohe. Dy shekuj më vonë, Giuseppe Verdi shkroi operan Otello, e cila u shfaq për herë të parë në teatrin La Scala në Milano në vitin 1987. Për Otellon, publiku prej shumë kohësh e ka shijuar edhe si një shfaqje baleti. Kështu mund të përmendim edhe komedin Don Giovanni të Mulierit, të cilën në gjinin e operas e kompozoi Mozarti. Pra rastet të tila mund të gjejmë shumë përgjatë historisë dhe zhvillimit të këtyre tre gjinive. Vijojmë me operën. Opera mendohet e para ka qenë Dafne, e kompozuar nga Peri. Kjo opera u shfaq në Firenze në vitin 1954. Në fillim të shekullit 18 lindi opereta, që ndryshe quhet opera e vogël. Opera në vetvete është një gjini muzikore që ngarthen midis tyre dramën, muzikën dhe skenografinë. Subjekti i saj merret nga letërsia, folklori ose nga historia. Kjo është një gjini mjaft komplekse pasi përfshin një shumëllojshmëri, drejtimesh artistiko-muzikore, instrumentale dhe vokale, dramën, poezinë, aktrimin, vallëzimin, skenografinë, kostumografinë e të tjerë. Në realizimin e operas përfshihet edhe orkestra, solistët operistik, balerin, koreograf, piktor, drejtues artistik e të tjerë. Baleti. Baleti u konsiderua si gjini në shekujt 15 dhe 16 në kohën e rilindjes italiane. Në nënvëmendjen e veçantë Caterina de Medicit, bashkëshortja e Henrit të dytë, baleti u përhap nga Italia në Francë. Trupa e baletit paraqiti në dasmën e vajzës së saj një fragment të baletit Le Paradis d'Amour, që pra asaj kohe baleti ka fituar ndryshime të rëndësishme në formë dhe përmbajtje. Ndryshe nga opera që ka muzikën, baleti bazohet mbi koreografin, e cila është gjua me të cilën kjo gjini komunikon me publikun. Kjo ishte edhe tema e sotme, faleminderit për vëmendjen.